Bëni kujdes, këto janë 5 shenjat më kokforta të horoskopit që të nxjerrin nga jeta pa u menduar dy herë. Në momentin që një person bëhet pjesë e rrethit ton miqësor, apo me të ndaj më shumë se sa miqësi, e kemi shumë të vështirë që ta largojmë nga jeta jonë. Por kjo nuk ndodh kështu me të gjithë. Janë 5 shenjat të horoskopit të cilat nuk e kanë problem ta nxjerrin një person direkt nga jeta e tyre, pa e menduar atë dy herë, pavarësisht se sa miq të ngushtë mund të jenë. Dashi. Dashi nuk dëshiron të humb kohë me njerëz që kanë një impakt negativ tek ata. Do të preferonin të kishin një rreth të ngushtë, por të vërtet miq, sesa një rreth të gjerë me shumë njerëz që nuk rreshtin së zgënjyeri. Nëse ngatërroheni me një dash, të jeni të sigurt që nuk do të mbeteni miq edhe për shumë kohë. Nuk do t'ju japin një mundësi të dytë. Nëse i lëndoni një herë, mund t'ju thonë lam të mirë miqësive me ta. Në jetën e tyre nuk ka vend për njerëz të cilëve nuk u besojnë dot. Demi. Demat nuk hezitojnë të hedhin në rrugë dikë, por kanë nevojë për kohë që të mendohen. Kur vendosin nëse ja vlen apo jo të mbajnë dikë, i peshojnë mirë anët pozitive dhe ato negative që të kuptojnë se si ndihen në këtë situatë. Mund t'ju duhet pak kohë më shumë për t'i larguar plotësisht nga jeta e tyre. Por sapo ta vendosin ta bëjnë këtë, nuk ka më kthim pas. Luani. Luanët përpiqen vazhdimisht të përmirësojnë vetveten. E din shumë mirë që nëse dëshirojnë të arrijnë sukses, duhet të rrethohen nga njerëz ambicioz dhe frymëzues. Ky është dhe motivi pse duan t'i dedikojnë më shumë kohë socializimit dhe kohës për veten e tyre. Kur luanët vendosin të skarcojnë dikë nga jeta e tyre, kjo ndodh sepse duan të çlirohen nga influencat negative. Do të preferonin të ishin më mirë vetëm sesa me njerëz që nuk i vlerësojnë. Akrepi. Personat e kësaj shenje zgjedhin të bëjnë pjesë të jetës së tyre vetëm ata që e meritojnë vëmendjen e tyre. Nëse arrini ende të bëni pjesë në botën e tyre, kjo nuk do të thotë që do të mbeteni aty përgjithmonë. Akrepët preferojnë të kenë një rreth të vogël miq, sepse është më lehtë për ta që të zhvillojnë më mirë sekretet e tyre dhe të hapen. Nëse ata zbulojnë se nuk e meritoni besimin e tyre, ju flakin me shpejtësi. Akrepët e marrin shumë seriozisht miqësinë. Kështu që nëse nuk ndani të njëjtat opinione me ta, nuk i përkisni botës së tyre. Ujori. Ujorët janë në kërkim të njerëzve që janë gati për aventurë dhe janë në gjendje të kuptojnë natyrën e komplikuar të kësaj shenje. Nëse vendosin t'ju nxjerrin jashtë jetës së tyre, atëherë duhet të kenë pasur një arsye të mirë për ta bërë. Ka dy tipa personash që ujorët si durojnë dot: ignorantët dhe personat e mërzitshëm. Sipas kësaj logjike, ata do të preferonin të qëndronin në shtëpi dhe të shihnin më mirë një mur sesa të dëgjonin thashë theme. Kur ujorët ndërpresin marrëdhëniet me një person, gjithmonë e shpjegojnë pse e ka marrë këtë vendim në mënyrë që të tregohen të pastër.